dokumente që kanë shoqëruar dokumentet tona të udhëtimit për të kaluar nëpër Serbi. Pra dhe për këtë u dësh një takordim. Mirë, por nuk është një çështje e tillë aq e madhe, interesi të madh aq nacional sa do të nxiste një reagim të tillë të kryeministit për të ftuar në një takim liderët të opozitës. Opozita ndjes vullnet. Opozita e akuzon për mos transparencë qeverin Kurti dhe do të thotë që ka pasur transparencë në këto diskutime që kanë ndodhur në Bruksel. Jo, do duhet në shoqet të ketë më shumë, jo transparencë, por me që e akuzoni për transparencë, sikur ai po ju bën ftesë dhe juve ti përgjigjeni. Ai ka të sinqert ftesën apo jo kryeministri Albin Kurti? Sipas mendimit tim personal, nuk mendoj që është ftesë e sinqert, sepse ftesa e tillë do duhet vinte përpara takimit të tij në Bruksel, që ta koordinonte me opozitën veprimet e tij dhe diskutimet e tij dhe çastin e tij në Bruksel. Jo të vi të raportoj pas festum, pas asaj çfarë ka ndodhur në Bruksel, që thotë tyre, ja kam thënë këtë, ja kam thënë atë, sepse kjo është irrelevante. Sepse tashmë të tre liderët i kanë marrë të gjitha këto informata, jo vetëm nga i dërguri speciali Bashkimit Evropian, mirë po edhe nga i dërguri speciali Shtetit Bashkuar të Amerikës. Prandaj mendoj që është show politik. Mirë po, duat jemi gabuar. Unë shpresoj që kryeministri me të vërtetë ka ftesën e tij serioze dhe me të vërtetë po dëshiron të ndërtojë një momentum të ri, një çasje të re që në të kaluarën kur asnjëherë nuk e ka zbatuar, dhe kjo do të ishte një rifillim i ri. Mirë, por nuk jam i bindur për një gjë të tillë. Zonë Raci, e shihni të pasinqertë ftesën